Mirama dhe përshëndetjet më të përzemërta. Ju, qendrestarëve dhe qendrestarëve, guximtarëve dhe guximtarëve, që frymëzoni çdo natë me qendresën për kushtimin ndaj misionit tuaj, mbrojtjen e kauzës së drejtë të çdo shqiptari, frymëzoni mbar shqiptar. Një përshëndetje të përzemërt kam unë për oratorët e kësaj platforme, për të gjithë oratorët e kësaj platforme, për sonte, për mikun ton, për të pamposhturin Medi Malkaj, artist e madh, artistin i cili midis të vërtetës dhe mashtrimit, midis qendresës dhe nënshtrimit, midis mbrojtjes së vlerave, simboleve kombëtare të kulturës sonë dhe shpërblimeve qeveritare, zgjodhi këto. Jemi shumë të gëzuar që është sot midis nesh triumfator i pamposhtur. Do të përshëndes protestuesit e pamposhtur të Thumanës, të cilët qëndrojnë si vigan për të drejtat e 80.000 banorëve të Krujës, Fushë-Krujës, Mahmurrazit, Thumanës, të cilët në një akt antikushtetues, antiligjor, Edi Rama i ndëshkoi me rrugën e re të ndërtuar në tokat e tyre. Ata po mbrojnë të drejtat dhe i garantoj se Partia Demokratike do të mbështes pa kushte qendresën, rezistencën e tyre. Por miqtë e mi, protestuesit, guximtar, të revoltuar të Thumanës, po protestojnë kundër njërit prej diskriminimeve në raciste, në antishqiptare, që Edi Rama u bën me taksën e rrugës banorve më të varfër të Shqipërisë, banorve më të varfër të Europës, banorve të katër qarqeve të Veriut. Të vesh taks për një qytetar që vjen nga skaj vendit, të paguaj 10 apo 15 euro për vajtje ardhjen në Tiranë, në një kohë kur qytetarët e tjerë të Shqipërisë që kanë të ardhura 2 herë më të mëdha se ata, t'i bën një diskriminim çnjerëzor dhe të regon një urrejtje raciste të cilën Edi Rama e ka trashëguar nga jati ti Xhelati Kristaq Rama.
Të dashur miq, sonte duhet përshtes të gjithë punëtorët e metalurgjisë në Elbasan në marjes Kurum, të bëjë thirrje të ngrihen në revolta, sepse ndëshkimi i tyre për shkak të larjes së durve nga çdo përgjegjësi e qeverisë së trafikut të helmeve, përballje saj me kompaninë ku ata punojnë, nuk pranohet kurrë që ata të jenë viktimë e këtij qëndrimi. Ndaj dhe i bëj thirrje dhe kompanisë të rishqyrtojnë qëndrimin e vetë, ju bëj thirrje qytetarëve të mbështesin protestën e punëtorve të ndëshkuar për inatet të qeverisë, të cilët s'kanë asnjë lidhje, asnjë përgjegjësi, asnjë faj, pse Edi Rama me ministrët e tij bën trafikun e lëndëve toksike dhe bëhet lajmizi në detra, oqeane dhe në barbotën. Të dashur miq, sot Shqipëria është vendi më tipik i diktaturës së bandave dhe banditëve. Sot kryeministri i vendit, nomenklatura e kësaj partie, bën jetë të dyfisht, bën jetën e zyrës dhe jetën e krimit. Ka shtruar zyrat në shpella krimi, dhe kriminelt në vendimmarrës kryesor. Ai ka krijuar modelin e plaçkitjes së votës, e dhurimit, të kushtetutës ligjeve, burgosjeve politike. Shqipëria sot është i vetmi vend në Europë dhe i vetmi vend në botë në të cilin tre lider, tre drejtues të partive kryesore politike opozitare ndodhen të arrestuar ose ndjekje penale, pas një fakt, pas një dokument, pas një provë. Vetëm e vetëm, vetëm e vetëm, se Edi Rama kërkon të firmos me dhunë, represion, me praktikat e etërve të ti, mandatin e katërt, mandatin e rënimit përfundimtar të Shqipërisë. Ne jemi opozitar. Ne bëm një përpjekje të madhe në një përballje epike me mafjen më të rrezikshme në Europë, që është mafja qeveritare e Edi Ramës, por dhe mafja ndërkombëtare që e mbështeti atë. Të cilat së bashku
kishin vetëm një qëllim, të fshinin nga harta politike e Shqipërisë, Partinë Demokratike, Partinë që përmbysin diktaturën, Partinë që themelojnë demokracinë, Partinë që atarsojnë Shqipërinë NATO, Partinë që në qeverisë të saj solli Shqipërinë nga honet e mjerimit ekstrem, nga njeri prej vendeve, 2-3 vendeve, në të varfrat planetit, e nxori në grupin e vendeve me të ardhurat të mesme të larta. Mafia shqiptare dhe ndërkombëtare, armike egër e qenjes shqiptare, e identitetit shqiptar, bën gjithçka që kjo parti të mos ekzistoj, por ju ngritët, ju qëndruët, ju nuk u përkulët, dhe ju forcën politike, që përmbysi një diktaturë, e ngritët në këmbë gati për betejë, për të përmbysur diktaturën më të shëmtuar, diktaturën e bandave, aleancën e pushtetit me krimin, drogën, vjedhjen e shqiptarëve. Shqiptarët sot, për shqiptarët sot, ju jeni shpresa e fundit. Ju jeni shpresa e vetme. Kjo kohë është për demokratët koha e provës tyre më të madhe në tërë ekzistencën nga ditë e themelimit gjerësot. Ju shpëtuat Partinë Demokratike, por ajo do mund të qëndroj vetëm po të përmbush misionin e saj. Zgjedhje të lira, zgjedhje të ndershme, vot të lirë për çdo qytetar shqiptar. Miqtë e mi, zgjedhjet në Shqipëri janë zhdruar në farsën më të shëmtuar elektorale. Ato, në aparencë, sigurisht dallojnë me zgjedhjet e diktaturës komuniste, por në thelbë, absolutisht, janë të ngjashme si binjak siamez. Gjatë diktaturës komuniste, qytetarët votonin çdo 4 vite, por nga frika dhe terrori, ata sy mbylltas votonin Partinë e Krimit dhe Terrorit. Sot shqiptarët votojnë, dhe në pamje të parë votojnë të qetë. Por, industria e mbledhjes votës, makineria e të mërshme e friksimit, terrorizimit të qytetarëve, shteti mafioz elektoral, de facto, ka vendosë në kontrol të plot një lojë si dikur policia sekrete dhe partia komuniste terroriste vullnet e qytetarëve shqiptar. Atëherë miq,
Sot është koha. Çdo demokrat e demokrat. Çdo shqiptar kudo që ndodhet. Të angazhohet në betejnë pa kthim, në betejnë e pandalshme, në betejnë vendimtare. Për përmbysjen e narkoshtetit, për vendosje qeveris teknike, zhvillim në zgjedhje të lira të ndershme, rotacionin e pushtetit. Kjo është prova jonë, kjo është misioni ynë, kjo është detyra jonë. E vyrë, e vlefshme, ditose, frymëzuese, për çdo sakrificë. Ndaj dhe le të shndrojmë shtatorin në muajin e betejës vendimtare, betejës përfundimtare, në muajin e fitores. Rrofshi ju, rrofsh Shqipëria, fitore, fitore, fitore.